Vlaznia në basketbol për me eshku i vazhdojnë të anotojnë u iratë të turbuta. Humbja së kaluar në kryeqytet me Tiranën e kalon për sëri skuadrën Shkodrane në vëndin e fundit të tabelës të klasifikimit. Ndaj për të dal nga kjo pëzit të shumë vështirë që gjëndet skuadrës Kuqe Blu i duhet pa tjetër të fitojnë në ndeshje të arshme. Dhe më së shumë të një gjë e tjilë kërkohet në duelin e kësaj fundjave, kur vlaznia koshit për etë në shkodër partizanin. Një skuadrë kjo që edhe pse për momentin është më lartë se vlaznia në klasifikim, ndjetë e rezikuar sa i përket mbjetes Në bas të kalendarit të miratuar nga ana Federatës Shqiptare të Basketbolit, balafacimi i vleznia Partizani për me shkuj, do të luhet të shtunë në ora 17.00 në Palatin e Sportit që e zimë dërvishit të Shkodrës. Ndesh që kjo që ashtu si edhe në ato të më parshme, kërkohet që të ketë mbështetje nga ana të i shkodrane, e cila në fakt si pas interesimit, pritë të jetë shumët në shkallët e palatit të sportit. Në pritje të këti takimi, skuadra ku që drejtuar nga trajneri kroat, Neven Plantak, ka vijuar të përgatitet me shumë seriositet, ma atje si pas informacionit të marë pranë shoqatës së basketbolit blaznia, edhe me sanë sa shtesë gjatë kësajave për hirtës së vërtetës së vetra plantak, por edhe drejtuës të tjerë si drejtorit teknik Altin Halili apo presidenti Alban Gjaferi, kanë betur shumë të pak aqër nga skuadra tyre, për ndeshën e kaluar me tiranën në krye qytet. Ndaj për takimin me partizani nuk kanë kërkuar basketbolistëve, mobilizim maksimal dhe patjetër tjetër fitore. Për këtë arsye, kras një trajtimi special që i ka bërë skuadrës në ditët e kësaj prakëndeshje, presidenti Gjaferi ka planifikuar Një premio speciale në rast fitore.